Domn finalist, lut. I poshë të. Veci je këtë dy fotot që janë, Santin edhe Shiftin. Ok. Që tajnë finalistët? Fix, atë kam e ndu. Veci je këtë dy shtirë ma që kënjene? Që është të isha? Identik. Që është të këmë po në... Që është të këmë po në... Që një mujë e gjysë nështë. Po, a? Po, këmë thonë këtë pjesë. E po jim konë me Santit edhe Limbardit. Po, ma këtë në dhe këtë me Santit e Limbardit. Se këta, tjetë të këmë po këtë. Të tjerë. Disa me dhe shumë. Ju tjerë, të thash, jeni faktor. Që se janë... Që se janë 5? 5, 5. 5 dhe. Shpresoj, po nuk... Zbesoj tjetë një më shumë. Se besoj tjetë një më shumë. A dhonës të zbesoj që kam në shumë shumë. Se besoj tjetë një më shumë. Sepse nuk... Finalja. Si dhe bërë një gjashtë. Zdo më duke të shumë interesant. Ka me konë interesant, jo, a finalja s'kira. Po. Ua. A, që atë të dëmëtën, kërë të me bo mi po të ju kapë, në sen. Po atë mos kotën e... Këtë si janë që veqë e dona me Blenandë, kanë me po s'kanë me kapë njënë me titrën. Se që të... Unë me Lumbardin jam këshunjë. Jo, me Lumbardin po, po... Aj kërë vetë s'fol heq. Kërë vetë Lumbardin, kërë se ka një kraj, s'fol heq. Lumbardin vetë nuk dërë me folë. I vinë dykosh për me... Edhe në me titë një njësa se... Normal. Kam qef të fuë, e shiko ti, ke caku. Publiku në bën me ko për vete. Apo këtën? Ta në, ata, edhe në qëfë se ti, të shove në lapsës, shtëre fjallë, ose edhe në qëfë se gabove diçka, apet ata nuk i dëshpërën, qëfë se përsërit gabimin, ur që tërsen. E vërtet. Po, publiku në pengën ndryshimet që të bohën drastike. Bravo. E di këta, po, edhe e kam parë. Se me shku të ndryshu njeri gradualisht, a petë haë dhe qysh, nuk është vrej, po me shku për një nëmine me më bo bishë. Tha që nuk jam bërta, se e pyta Sandi, tha Shqipe, tha nuk jam bërta për nominime, tha jam bërta për yllin, se e ka thënë, tha. O, të beqë pramë, po të pitë pramë të zbeqë, a kom thonë pitë pramë të sunë, pitë pramë të se ka njësë më gjëjtë, pitë mas prajmet. Pare se ti këtë alba, po kur i... Jo, mas se ka i kalbë, kërë nga fëkonë dhëmë trafimit edhe dhëmë të grimit. Edhe e bona thash, tash mungu mus... Jo, për prejtë, thënën, thënën i kalbë. Thënën, po, thënën, po, këta shprajmë, prantë. Edhe, ta një tha jo, tha, ta me ty kompu. Po, e di jo, dhe. Okej, thash, ty qështë dushën, së kam njët me ta këtu jasin fjallë me të keqë. Ku me di që më thënë, ma pesë së kam ta këtu. Sandi, po thoshte, ma ka thënë. Ma ka thënë. Shqipe, 90% se këmë thënë, 10% këmë ujtë me thënë. Edhe se këtë... Se edhe ju më kanë, këmë pi, po... Edhe pëse për dëshoj që se këmë thënë heqë, 100%. Ma tha, ta më bajë, jo tha pas taj. Tha, se e ka... Tha që ishte me bë. Ba, po të po... One... Së që përdore këtë fjallë korë asë jashtë, asë me... Këtë taj djetë atë e fmit e veqëll. Edhe si mos të përdore. Po se këmë përdore, e thamë këto tonë, e dënë, Shqipë, ju anglisht, në anglisht dhe së përdore asë në termë, më keni në erë. Kur? Kur? Po në ashtau më ka ikë si fjallë, po se besaj. Në ke besaj. Ne i se i tash unë, puna është i tash jepi i votë besimi. Spota qaj, a djanisi me forë diçka për mu, veç e këmë bo, thash, bajo. Edhe e këmë bo qështu, bajo. Kur gjotë jetër, qatë, tani e lashë, ashtu se... Jo se... Unë janisa me dyshunat pjesë kërja bënë me si, thash mos këta dhe diçka